Partia Socialiste ka mbledhur zyrtarisht votat për të nisur procedurat për shkarkimin e presidentit të Republikës Ilir Meta. Puna ka filluar tashmë edhe në Komisionin Hetimor Parlamentar për të çuar në seancë plenare kërkesën. Për këtë, Meta i ka çuar antarëve një letër në të cilën pretendon se nuk ka marr asnjë sqarim apo kërkesë në informacionin e dhënë nga komisioni. Kjo është hera e dytë që një nismë e tillë shkon në parlament brenda 2 vjetëve. Të parën, majoranca e ngriti pas dekretit të presidentit mbi anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Ajo u kthye në një rezolutë të votuar me 100 vota pro në seancën e 13 qershorit të vitit 2019. Sqarimi mbi akuzat e reja e ka bërë vetë kryetari i grupit parlamentar socialist, Taulant Balla. Presidenti i Republikës edhe pas saj rezolute të vitit 2019 ka vazhduar në mënyrë të vazhdueshme të kryej veprime që bien në kundërshtim me frymën e ligjit dhe të kushtetutës. Meta ndërkohë i ka quajtur këto akuza shashka, duke kërkuar përqendrim në mbylljen e procesit zgjedhor. Thirrjet e para, të cilave Balla i referohet, na rikthejnë më 20 shkurt kur Meta filloi kauzën e tij mbi procesin zgjedhor. Janë shqetësuar nga mesazhet e presidentit? Le të shqetësohen dhe le të tmerrohen. Të gjithë ata që mendojnë se do bëjnë tërmet, si Ndibër apo si Shijak, qofshin qeveritar, qofshin punonjës policie, qofshin bandit, gjithçka qofshin. Shkapja e shtetit është nevojë ulëritëse për të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe për të ndaluar shpopullimin e saj. Demokracia është kontrolli sovranit mbi të zgjedhurit dhe jo zgjedhja e oligarkisë mbi qytetarët dhe dhunimi të drejtave të tyre kushtetuese. Dëshmova sot përballë qytetarëve të Republikës një rast flagrant të kapjes së shtetit nga sekti në pushtet me urdhër të krye oligarkut në pushtet, që ka kapur çdo institucion publik dhe të merrohet nga zgjedhjet e lira dhe rivendosja e llogaridhënies demokratike. U bëj thirrje të gjithë deputetëve të reflektojnë për këtë koncesion sa më parë. Unë jam i sigurt 25 prilli është dita e rrëzimit të demokracisë dhe do të jetë një fest e madhe e demokracisë. Shpresoj gjithë shqiptarët bashkohen në këtë fest. Po kush kërkon të prishë festën, duhet të ketë parasysh që nuk do të ketë askush keqardhje që do të bëhet kurbani kësaj feste. Gropat e zeza të inceneratorëve të mafias i thithën 100% parat e planifikuara për financim nga taksa paguesit në 2020, ndërkohë që pjesa tjetër e projekteve të menaxhimit të mbetjeve shfaqin realizim të dobët që shkon deri në 9%. Prandaj 25 prilli është referendum popullor kundër mafjes inceneratorëve e plerave dhe kandidatëve të saj. Bravo qytetarëve të Beratit, gjejni, izolojni, mos i toleroni, nuk ka patronazhist, fuks dhe bandit që mund të ndalin ndryshimin e madh me 25 prill. Ngreuni dhe bjeruni, korrini dhe shtypini katundare punëtor që nga Shkodra gjerë në Vlorë, me qetësi dhe vendosmërit drejt 25 prillit. Tim prejnë sfurqet, kosoret, sopatat, çarkan se kanë ata ose janë mi të pune, e ti ken gati për ditën e diel, e po preki vote vetme, si që bën gratë trimet Libovshës në 94, ashtu do të bëj gjithë fjeri dhe gjithë Shqipëria me nkrye presidentin. Sfurqet janë për të dielën që se preket vota, por duhen evituar, falë, duhen evituar këto incidente të tjera dhe çdo gjë. Ama te vota nuk kam. Ta marrim pa kronologjikisht. Vot sipas Shijakut e vot sipas Dibës nuk kam, këtë e din gjithë. Gjithë shqiptarët janë gati të mbrojnë votën e tyre. Presidenti Shqipaj do mbrojë votën e tyre. Nuk ka ambasadë në Republikën e Shqipërisë që t'i bëj shtre kryelindasit po prek vota, kaq. Përveç politikës shqiptare, replika në distancë me presidentin Meta ka patur edhe vetë ambasadore e SBA-ve, Jurikim. Është e papranueshme që dikush të kërcënojë se qytetarët duhet të marrin sfurqet me 25 prill, ose nëse nuk i pëlqen rezultati i zgjedhjeve. Ata që nxisin dhunën duhet të mbajnë përgjegjësi mbi peshën e fjalëve dhe veprimeve të tyre. Mjaft. Procedurat për shkarkimin e presidentit do të shqyrtohen në seancën plenare të 7 majit. Nëse kërkesa miratohet në parlament, më pas ajo shkon për shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Kushtetuesja ka fjalën e fundit lidhur me shkarkimin apo mbetjen në detyrë të presidentit.